Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, takohemi së bashku drejt për së drejti në News 24. Ky është edicioni i lajmeve. Kreu i ARSH Servis Berberi është arrestuar mbrëmë në akuzën e pastrimit të parave dhe korrupsionit. SPAK ka zbarkuar në zyrat e ARSH-s dhe banesën e Berberit, ku gjet një shumë e konsiderueshme me para dhe piktura të shtrenjta që u konsideruan si rrushfet. Do të lidhem me kolegen Klodiana Lala për të marrë më shumë informacion. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje sërish. Ola Eviz Berberi, drejtori përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar, një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë zonjës Belinda Balluku, është arrestuar mbrëmjen e kaluar me urdhër të prokurorisë së posaçme në ndyshimet për veprat penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave. Në pranga kanë rënë edhe dy biznesmen, Walter Begaj dhe Ervis Lami, të cilët dyshohen se kanë bashkëpunuar me Berberin në veprat penale për të cilat dyshon SPAK. Konkretisht, prokuroria e posaçme është duke hetuar në disa rrafshe së parë, në lidhje me disa shitje dhe kalime fiktive të aksioneve të një kompanie nga Berberi tek personat e tjere, po ashtu është duke hetuar edhe tenderat e rrugve ku zoti Berberi ka firmosur, ndërkohë që është në hetim nga një tjetër prokuror dhe në një tjetër procedim të prokurorisë posaçme në lidhje me tendera që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e ARSH-s. Dhe konkretisht, sipas prokurorisë së posaçme, zoti Berberi në vitin 2018 ka bler nga Walter Begaj në shumën e 800 eurove kompaninë Dam. Më herët zoti Berberi kishte punuar në kompani Net Group të Begajt. Në momentin që në vitin 2019 ai u emërua këshilltari zonjës Belinda Balluku, duke qenë se nuk mund të ushtronte aktivitet biznesi përsa kohë ishte katapultuar në administrat, Eviz Berberi e shet këtë kompani një shtetasi tjetër në shumën e 600.000 eurove. Pakaluar disa, pra pak muaj më vonë, kjo kompani, kompania Dam, i rishitet sërish Walter Begajt në shumën e 1.7 milion euro. Po çfarë ndodhte ndërkohë? Në kohën që bëheshin transakcione apo shitje të aksioneve të kësaj kompanie, zonja Belinda Balluku e emëron Eviz Berberin drejtor të agjensisë së eficiencës së energjisë dhe pikërisht në këtë funksion, zoti Berberi dyshohet sipas prokurorisë së posaçme se i ka dhënë tendera Walter Begajt, njeriu që më herët kishte qenë jo vetëm punonjës si kompanisë së tij, por edhe kishte patur marrëdhënie biznesi me të për shkak të blerjes së kompanisë Dam. Duhet theksuar se në kuadër të këtyre hetimeve, prokuroria e posaçme nuk është ndalur vetëm në shitjet fiktive dhe pastrimin e parave përmes shitjes së kësaj kompanie nga 800 euro, vlera e cilës u rrit në vetëm pak muaj 1.7 milion euro, por është rritur edhe në hetimin e tenderave gjatë kohës që zoti Berberi ka drejtuar Autoritetin Rrugor Shqiptar dhe rezulton paraprakisht, edhe pse hetimet sigurisht janë në fazat e para, se shumica e tenderave të Autoritetit Rrugor Shqiptar janë me flamur të kuq, çka ka dyshime se zoti Berberi mund të rëndohet pozita përballë ligjit. Duhet theksuar se Eviz Berberi është arrestuar mbrëmjen e kaluar në afërsi të banesës së tij, pasi ai kishte lënë detyrën dhe kishte mbyllur zyrën e punës, ka patur një kontroll më herët në banesën e zotit Berberi, ku është sekuestruar një shumë e konsiderueshme parash dhe piktura, e po ashtu është arrestuar Walter Bega në studion e tij afër pjazës, ndërkohë që Ervis Lami është arrestuar në banesën e tij në Kodër Kamës. Krahas kontrolleve në banesat e biznesmenëve, por edhe të zyrtarit të lartë, janë ushtruar kontrole edhe në ambientet e bizneseve, por edhe në zyrat e Autoritetit Rrugor Shqiptar, e po ashtu janë sekuestruar tendera në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe praktikat të tenderave në kohën, pra në agjensinë, në drejtorinë e Agjencisë së Eficiencës së Energjisë, drejtori e cila është drejtuar, sikur se thash më herët, një periudhë kohe edhe nga Eviz Berberi. Dhe pikërisht në kohën që ka ushtruar këtë funksion, janë sekuestruar tenderat, por edhe praktikat të tjera, për të hetuar të plot të gjithë aktivitetin e zyrtarit të lartë, një prej njerëzve që ka bashkëpunuar ngushtë me Ministrin e Infrastrukturës, zonja Belinda Balluku. Faleminderit, Klodi. Faleminderit juve. Një argjendari është grabitur gjatë natës në rrugën e Dibrës në Tiranë. Gazetari Igli Çelmeta do të na njohë me detajet e ngjarjes. Igli, përshëndetje. Gjatë orën e parë të mëngjesit të sotëm ka rënë prej një grabitje. Grabitja është dhënë re nga pronarja e argjendarisë shtetëse me inicialin SK, kur në mëngjesin e sotëm ka shkuar të hapë argjendarinë dhe ka dhënë re që argjendaria e saj ka rënë prej një grabitje dhe menjëherë ka njoftuar policinë e shtetit. Nga informacionet paraprake të siguruara nga burime policore, dyshohet që autori i grabitjes ka qenë një person i cili dyshohet të shkutur nga tarasa e argjendarisë, më pas është futur brenda duke vjedhur disa aksesorë floriri, ku nga informacionet
nga burime policore, dyshohet se vlera e tyre shkon deri në 10 milion lekë të vjetra. Grupi hetimor ndodhet në një ngjarje, ka sekuestruar kamerat e sigurisë jashtë agjendarisë, por edhe brenda agjendarisë, dyshohet se autori i kësaj grabitje ka qenë vetëm një person. E qartë, faleminderit Igli. Faleminderit ju. Ndryshojmë tërsisht atmosferë, tani flasim për ditën e verës, e cila festohet kudo, e konsideruar si dita e largimit të dimrit. Kjo fest ka krijuar tashmë traditën e saj, jo vetëm në qytetin e Elbasanit, por edhe në qytetet e tjera të vendit dhe veçanërisht në Tiranë, ku janë organizuar aktivitete të shumta. Lidhe me kolegen Ida Ismala, e cila ndodhet në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ida, përshëndetje. Përshëndetje Ola, si që thate dhe ju, një atmosferë fantastike po mbizotron sot në kryeqytet në kuadër të ditës së verës. Janë gjithsej 34 programe, evente të ndryshme të përgatitur nga bashkia, një festë e cila do na shoqëroj për gjatë 24 orëve. Siç mund ta shikoni, ka qytetar të ndryshëm të cilët kanë ardhur nga vendet nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë për të festuar këtu në Tiranë. Të lutem, një mesazh sot në ditën e verës. Gëzuar ditën. Shumë e bukur, shumë e mirë. Nga vini zotri? Unë Tiranë. Tiranë. Pra siç po ju thoja, bashkia ka përgatitur një sër aktivitetesh duke nisur që nga aktivitetet për fëmijë, lojra sportive, por edhe për të rritur ekspozita, po ashtu edhe koncerte që do na shoqërojnë me këngëtarët më të njohur si Valbona Mejma, Elton Deda, Gjensila Mërtezaj e të tjerë. Ola, karakteristik e kësaj feste është pikërisht ballokumja e Elbasanit. Ne do kemi mundësi tani të marrim një intervistë një zonjë e cila ka përgatitur ballokumet. Siç mund ta shikoni, janë qytetarë të shumtë të cilët kanë interes për ballokumen e Elbasanit. Zonjë, përshëndetje. Nëse mund të na thoni si përgatitet ballokumja e Elbasanit dhe cila është ndryshimi mes kësaj ballokumje dhe ballokumes të cilën ne e marrim në dyqanet tona? Jepi pesi që vajmë qonë të hiqë qonë, përse të rikesh në kamër me qonë. Përshëndetje zona të herëm, nëse mund të na jep një recetën, se si përgatisni ju ballokumën e Elbasanit? Tani ndumje në bakri, që do përzim brumret, edhe do një kile mjëll, mjëll i përgatitur, edhe i bardhë edhe i verë, është i kashtisur, mjëll veni, 8 kokra vesh, 1 kg gjelp, 1 kg sheqer. Kur është ndron diferenca mes kësaj ballokumje dhe ballokumet të cilat ne i blejmë nëpër dyqane? Ta bën me fim. Do zihet hiri, e kullojmë, edhe do përzihet me mielli. Ndërkohë, si ka qenë interesi sot i qytetarëve për ballokumen, duke qenë se është ëmbëlsira tradicionale e festës së ditës verës? Po tani edhe s'kan, por kam blerë. Kam blerë, nga që është një ditë feste, nga që çmimet janë çik më. Ju vini nga Elbasani apo? Po. Keni ardhur posaçërisht sot në Tiranë për të sjellë ballokumë? Po. Po. Si ka ardhur ky tren gjatë viteve? Që ku është hap panajiri, kena ardhur këtu. Kena edhe me Elbasan, shesim edhe me Elbasan edhe në Tiranë. Si ka qenë interesi? Shumë i madh. Kanë interes të provojnë. Nga që është tradicionale Elbasanit, kanë interes që të provojnë ballokumet. Tani është fut edhe këtu në Tiranë si festë ditës verës. Po, duke qenë se jeni nga Elbasani dhe është festa kryesisht e Elbasanit. Si festohet sot, duke marrë sot më përpara? Sot dalim në për Livalle, në për Sheshe Bari, festojmë në për Sheshe, me familjen. Për në shumë. Më shumë festojmë ditën e verës, sa vitin e ri. Po shumë ditën e verës festën. Faleminderit. Gjithë mirë, faleminderit. Gëzuar edhe ju. Përshëndetje. Shoh se ke pikturuar. Faleminderit. Për ditën e verës? Po, gëzuar gjithë shqiptarëve ditën e verës dhe mbarësi. Keni patur mundësi sot që të luani duke qenë se janë bërë dhe disa kënde për fëmijët në mënyrë që dhe ata të argëtohen? Po, kemi pasur. Nga vini ju, nga Tiranë? Nga në Tiranë. Vi nga Kuksi, jetoj në Tiranë dhe është shumë e bukur Tirana. Faleminderit. Faleminderit ti, gëzuar dhe ti. Mirupafshim.
Ola, këto janë festime, të cilat, si që thash, pritet që gjatë 24 orëve qyteti të festojë ditën e verës. Zonjë, përshëndetje, një mesazh urimi në këtë ditë. Faleminderit, përshëndetje. E vitë mbar. Nga vini ju? U jam Venalia qytetare. Festoni çdo vit ditën e verës? Çdo vit. Si mjet që ka shumë bukur, vit për vit e festojnë këta. Po shumë bukur. Këtë atmosfera sot. Shumë bukur. Koha shumë e bukur, koha shumë e mirë. Na ka pas Zoti, shumë bukur, qet, shumë mirë. Faleminderit, gëzuar ditë. Faleminderit edhe juve, vitën mbarë ato, përgjithësi. Shëndet. Ola, kjo është atmosfera cila mbi zotëron sot në kryeqytet, siç mund ta shikoni janë grup mosha të ndryshme nga fëmijë të mosha e tretë, të cilët kanë dalë sot, në fakt kemi edhe një kohë favorizuese për të festuar ditën e verës, pra këtë 14 mars. Në fakt, festime nuk ka vetëm për gjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit, ka edhe në zonat të ndryshme të Tiranës, siç është për shembull pazari, tek pazari i ri, i njohur si i tillë, janë duke organizuar të tjera festime, ku bëjmë pjesë edhe karnavale, do të ketë gjithashtu edhe koncerte, të cilat po zhvillohen dhe do të zhvillohen gjatë gjithë orëve të ditës së sotme për të përqendruar në orët e mbrëmjes. Patjetër, po Ida, ne mund të afrohemi tek të tjerë qytetarë për të marrë mendimet e tyre. Sot patjetër është një ditë pushimi dhe me vendim qeveria duket se edhe nesërmja do të jetë e tillë, kështu që njerëzit janë goxha të relaksuar për të festuar sot. Edhe familjes time. Ja vini ju, sa rëndësishme është kjo festë? Unë jam këtu, e martuam në Tiranë. Keni përgatitur ballokumat apo keni zgjedhur që t'i bleni këtu? Jo, t'i bëjmë këtu se nuk di ti bëjmë. Duke qenë se vini edhe nga Elbasani, sot ekskluzivisht për qytetarët e cilët janë në Tiranë. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe dhe gëzuar. Përshëndetje, një mesazh urimi sot për ditën e verës. Mira. Do përpiqemi Ola që të marrim, kemi edhe një fëmijë. Përshëndetje. Gëzuar, gëzuar festën. Janë qytetarë të shumë të cilët sot janë këtu në bulevard, të cilët po festojnë, po shijojnë. Kemi ndërkohë edhe prodhimet vendase, nëse mund të kemi edhe një zonjë. Zonjë, përshëndetje. Çfarë keni sjell sot për të bler prodhimet të cilat ju keni sjell? Janë prodhimet të cilat janë të bëra nga ju? Po, zemre, kemi gjitha prodhime që i mbledhin vetë edhe i shesim. I mbledhin vetë, janë gjëra mali, kemi çaj mali, gjëra që i mbledhin. Si ka qënë sot, qytetarët janë interesuar, duke qënë se prodhimet vendase sot janë më të preferuara? Mirë, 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 dhe i tani mirë, ka lëvizje, po bleje në bleje kush e di jo, po lëvizje ka. Merë një pjesë gjdo vit? Po, në gjdo vit marim pjesë, për gjdo dit vere marim pjesë. Një mesazh urimi sot për ditën e verës? Gëzuar ditën e verës e qofshin të lumë të gjithë. Faleminderit, gëzuar edhe. Gëzuar edhe juve. Ola, do përpiqemi që të kemi të tjerë zëra qytetarësh të cilët sot kanë zgjedhur kryeqytetin për të festuar ditën e verës. Zonjë, përshëndetje. Si jeni? Një mesazh për ditën e verës? Gëzuar të gjithë. Sa rëndësishme është për ju kjo festë? Ka tjetë për ditë verës. Do përpiqim të kemi tjerë zëra të qytetarëve të cilët kanë dalë sot për të festuar. Zotri, përshëndetje, një mesazh të ditën e verës. Janë edhe ato qytetarë të cilët preferojnë që mos kenë një koment. Të tjera ballokume sot udhëtojnë për rrugët e Tiranës, ka ballokume mbëlsira Elbasanit, mbëlsira e kësaj feste. Si jeni, si kanë qenë sot interesi qytetarëve për ballokume? Atëre, këto janë ballokumet pasi që Rilei Light janë ndër më të mirat me çdo gjë bio dhe të bëra me dorë vet. Një mesazh sot për këtë festë. Ju uroj gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e verës dhe një verë sa më mbar inshallah. Faleminderit, gëzuar. Ju them gëzuar. Ok, Ida, kjo është atmosfera. Në shoqëron kombëtarja e mirënjohur Valbona Mema. Dhe gjatë gjithë ditës pritet që të kemi tingu të këngëtarëve të mirë njohur shqiptar Elton Deda, Gjencila Myrtezaj, Artiola Toska e të tjerë.
Faleminderit Ida për atmosferën e përcjellë në studio. Bëjmë një shkëputje shumë shkurt, kthehemi pas pak dhe jemi edhe me festimet që zhvillohen në Elbasan. Pas pak. Si që u shpjeguam edhe pak më parë, në kuadër të festimeve për ditën e verës, Tirana po feston në disa pikat të saj. Në pazarin e ri për shëmbull, ka të tjera festime dhe ky pazar është mbizotrohet në këto momente nga festa e karnavaleve. Dhe atje ndodhet krye bashkiaku i Natës, zoti Rezart Cenaj, me të cilin unë do të komunikoj tani në transmitim të drejt për drejt, për të mësuar prej ti festimet që po zhvillohen aty, po jo vetëm. Përshëndetje, Rezi, përshëndetje, kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim. Përshëndetje. Çfarë festimesh po zhvillohen atje ku jeni ju të përqendruar? Atëre, këtu te pazari kemi filluar me karnavalet e Shkodrës, kanë zbritur nga Shkodra këtu te pazari në Tiranë. Dhe siç e shihni dhe mbrapa meje, kanë filluar festimet me bendin e tyre dhe për pak fillon edhe itinerari që ata do të bëjnë nga pazari i ri deri tek ushtari panjohur dhe pasaj do të rikthehen prap pazarit të ri ku do të ketë prap festimet, do të vazhdojnë festimet prap me karnavalet e Shkodrës, por mbas tyre do të kemi festat, aktivitete të ndryshme për fëmijë, për moshat të ndryshme, ekspozita, në orën mbas ditës do të kemi ritualin e ndezjes së zjarrit që simbolizon ardhjen e verës dhe në orën 21:00 do të kemi si ta themi eventin stelar të pazarit ku do të performoj Elton Deda me bendin e vet dhe mirëpresim gjithë rockerët e qytetit. Faleminderit për atmosferën që na përcollët. Në një moment tjetër do të lidhemi sërish së bashku Rezit. Kërkoj ndjes, po më duhet shkoj live në Elbasan tani, po më pret kryetari i bashkisë së Elbasanit, zoti Gledian Latja, i cili me të cilin kemi komunikuar në fakt edhe ditë më parë dhe kemi përcjellë për shikuesit tan atë që do të ndodhte në Elbasan. Festimet kishin nisur ditë më parë, po kulmojnë pikërisht në 14 kur shënohet edhe dita e verës, kështu që kryetari i bashkisë është në qendër të qytetit besoj tani dhe do të lidhemi bashk drejt për së drejti. Përshëndetje kryetar, faleminderit që gjetët kohë për të komunikuar sërish me publikun ton. Përshëndetje, shumë faleminderit që na vizituat në Elbasan sot. Atëherë, besoj ka një dyndje njerëzish për të festuar në Elbasan, apo jo? Ka shumë miq sot, në fakt, ka shumë miq që kanë ardhur nga të gjitha trevat e Shqipërisë, hotelet kanë qenë plot për disa ditësh, në fakt, vazhdojmë të jemi edhe sot në qendër të vëmendjes dhe ka një super aktivitet. Në shesh fillojmë tani në orën 11:00. Ndërkohë ka filluar që në mëngjes herët aktivitetet për fëmijë, aktivitetet e shkollave, aktivitetet për e-sportit, aktivitetet që ka pasur, që kanë qenë të programuara, të gjitha po ecin shumë mirë dhe një interes shumë të madh. Në fakt interesi më të madh e kanë pasur sofra e Elbasanit, e cila është ekspozuar dhe aty është edhe një nga ikonat e qytetit. Është këngëtari me dizena i cili pret bashkë me Eduard Çalën, të cilët janë dy aktor, një aktor dhe një këngëtar shumë i mirë i Elbasanit. Presin të gjithë miq në sofrën e Elbasanit dhe i tregojnë edhe atyre për sekretet e sofrës, për sekretet e gatimit, por edhe shkolla e formimit profesional bashkë me kuzhinierët e mirë të Elbasanit, përveç recetave tradicionale që janë ekspozuar, ekspozojnë edhe kuzhinën tradicionale të Elbasanit, tavën e kosit, tavën e pestil, çomlekun, njësër gatimesh tona tradicionale për gjesën e Elbasanit, njësër gatimesh tradicionale për të gjithë kurështarët, për të gjithë ato që duan edhe të shijojnë gatimin janë në shesh. Ndërkohë edhe ballakumet gjithashtu gatuan në shesh. Kemi një sër surprizash në fakt sot. Qyteti është në kulmin më të vet, më të fortë të vitalitetit në fakt në këtë moment që ne po flasim për të qetësuar mbas drekës ku dreka fillon edhe të gjithë në fakt shkojnë edhe festojnë në familjet e tyre. Do të them fakt që mbrëm ka qenë një natë fantastike në Elbasan. Kemi pasur një sër këngëtarësh të mëdhenj me emër, është festuar në shesh deri afër mesnatës për të mbyllur me spektaklin e fishek zjarreve, pastaj për të vazhduar deri orët e mëngjesit ku rinia kryesisht e ardhur nga gjithë Shqipëria ka festuar në lokalet të ambientet e Elbasanit dhe ku gjithashtu ka patur muzikë live. Performoi live në lokacione të ndryshme të Elbasanit nga grupe edhe këngëtarë të njohur të vendit tonë. Është vërtet, ka pasur edhe kontaktet kanë qenë shumë të mirë, të gjithë kanë ardhur në Elbasan, aktivitete ka pasur pa fund, interesi ka qenë shumë i madh,
dhe ne na bëhet zemra mal kur e shohim shtëpinë plot me miq dhe shohim Elbasanin plot me miq. Sot në mbrëmje do të ketë sërish koncert? Zoti Lati apo jo? Jo, në fakt ne i mbyllim mbas dreka. Në drek, mbas drek, okay. Pasi dreka është nga ritualet që ne kemi, në fakt është nga ritualet ditës verës dhe hatë në familjen, kështu mohet në familjen. Kryesisht në zonat e kodrave të Elbasanit, në Dyshek, apo edhe në Gjinar, edhe në Funar, ku jemi, ku është natyra dhe më dhe në fakt dhe gjithë, e kam tendencën që të shkojmë në piknik në natyrë gjatë ditës së verës. Po pa tjetër edhe restorantet janë plot, ka pasur një interes shumë të madh, ashtu siç e thash, kanë gati 10 ditë që hotelet në Elbasan janë gjitha të zëna. Nuk gjen një dhomë, në fakt, nuk gjen një dhomë bron, ka qenë kulmi i rezervimeve. Interesi dhe rezervimeve, por edhe sot restorantet kanë një fikë shumë të madh në fakt. Nuk po ju mbaj më gjatë se e di që jeni ngarkuar me punën tuaja, sekretari bashkisë Elbasanit. Faleminderit shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë që realizuam tashmë, jo nga zyra, po nga qendra e qytetit. Faleminderit sekretar, edhe punë të mbarë në vazhdim. Mirë se të vini të gjithë në Elbasan. Ju presim me krahapun. Faleminderit. Jemi akoma, është tamam koha që mund të vjetë në Elbasan. Faleminderit. Kënaqësi, faleminderit. Mirë, ishim live me kryetarin e bashkisë së Elbasanit. Ju njohëm me festimet që zhvillohen jo vetëm në Elbasan, po edhe në Tiranë, me disa lokacione të kryeqytetit, në të gjithë Tiranën gati festohet, edhe në këto momente që flasim, dhe festimet do të zgjasin deri vonë për të përmbyllur me koncerte prapë në disa lokacione të kryeqytetit. Do të shohim të tjera zhvillime, do të flasim për UNESCO tani. Zëria e Amerikës në fakt ka publikuar një lajm mbi çështjen e Butrintit dhe UNESCO-s në vazhdon e debateve për menaxhimin e parkut dhe cënimin e kufive të tij. Sipas VOA-s, Shqipëria nuk u është përgjigjur kritikave të UNESCO-s, ndërsa ministri Gonxha ende nuk ka firmosur kalimin e parkut tek fondacioni i ri. Pas kritikave të forta të UNESCO-s, Shqipëria ka bërë një raport për parkun kombëtar të Butrintit, që do të shqyrtohet nga Komiteti Trashëgimisë Botërore në Indi në korrik të këtij viti. Por sipas zërit të Amerikës, raporti prej 170 faqesh i Ministrisë Shqiptare të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit anashkalon përgjigjet për disa nga kritikat e forta të misionit të UNESCO-s, ICOMOS. Pak muaj më parë, misioni UNESCO-s shprehte shqetësim të thellë për ndryshimin e kufive të parkut kombëtar të Butrintit nga qeveria shqiptare me heqjen e 600 hektarëve, pa dijenin dhe miratimin e organizatës, si edhe për modelin e ri të menaxhimit përmes një fondacioni. Në përgjigjen e saj, pala shqiptare shprehet se do të përshtas planin e veprimit dhe do të punojë për një marrëveshje të re, ku Ministria e Kulturës do të ketë autoritetin tërësor mbi kyçyrës për Butrintin, por sipas zërit të Amerikës, në realitet Ministria e Kulturës nuk ka hapësirë për një marrëveshje të re, pasi marrëveshja aktuale për krijimin e fondacionit të ri ka një afat 10 vjeçar. Gjithashtu, Ministria e Kulturës nuk e ka shumicën në bordin e fondacionit të menaxhimit të Butrintit, si organi më i lartë vendimmarrës. Raporti i palës shqiptare duket se nuk plotëson edhe disa nga kërkesat që UNESCO u ka drejtuar autoriteteve shqiptare. Kërkesa UNESCO-s mbi një hartë të qartë dhe të saktë që tregon kufit e pronës dhe zonën tampon, siç është miratuar nga Komiteti i Trashëgimisë Botërore në 2007, rezulton të mos jetë plotësuar, pasi në raport thuhet se kjo hartë ende nuk është përgatitur. Sipas VOA-s, pala shqiptare thotë se hartën do e përgatis Fondacioni për Menaxhimin e Butrintit. Çka bie ndesh me përgjegjësitë e fondacionit, i cili sipas ligjit të miratuar nga Parlamenti Shqiptar, kanë administrim dhe mandat për të vepruar vetëm në zonën A3 të parkut me rreth 614 hektar dhe jo për gjithë parkun kombëtar të Butrintit, që aktualisht është 8622 hektar. Menaxhimi i Butrintit me një fondacion dhe prekja kufive të tij kanë nxitur raportet e UNESCO-s dhe debate në vend, ndërsa çështja ka prekur edhe dyert e gjykatës kushtetuese. Ministri i Ri i Kulturës dhe Ekonomisë Blendi Gonxha nuk e ka firmosur kalimin e parkut në administrimin e fondacionit të ri, që sipas ligjit të miratuar në parlament, duhet të ishte bërë më 14 shkurt të këtij viti. Socialistët kanë gati draftin për ndryshimin e ligjit zgjedhor, të cilën e paraqitën në një tryezë me ekspertë të Odirit. Partia Socialiste propozon depolitizimin e komisioneve zgjedhore dhe votimin e emigrantëve me postë.
Në tryezën e ekspertëve të ODIR dhe partive politike shqiptare u diskutuan rekomandimet teknike të OSBE ODIR për ndryshimet në kodin zgjedhor. Burime nga mbledhja bëjnë me dije se eksperti Partisë Socialiste Erdian Saljani dhe eksperti Viktor Gumi paraqitën draftin për secilin rekomandim, mes të cilave edhe depolitizimi komisioneve zgjedhore dhe votimi me post i emigrantëve. Sa i takon depolitizimit të komisioneve zgjedhore, dy ekspertët socialist propozuan që komisioni i qendrës së votimit të përbëhet nga tre anëtarë, të emëruar nga administrata e KQZ-s, duke u përzgjedhur nga trupa e komisionerëve të gatshëm dhe të trajnuar dhe certifikuar paraprakisht nga KQZ. Një prej anëtarëve kryen edhe detyrën e sekretarit të KQV, kurse komisioni i zonës së administrimit zgjedhor të përbëhet nga 5 anëtarë të përzgjedhur nga KQZ. E njëjta skem si me monitoruesit është edhe për grupet e numërimit të votave, të cilat përbëhen nga 2 anëtarë të emruar nga komisioneri i KQZ-s, nga trupa e trajnuar dhe certifikuar paraprakisht nga KQZ dhe nga 4 monitorues politik, të cilët nuk kanë asnjë të drejtë vendimmarrjeje. Por t'i dhënë zgjidhje një herë mirë depolitizimit. PS kërkon që trupa e komisionerëve zgjedhor të krijohet nga përzgjedhja mes radhëve të administratës shtetërore që kanë statusin e nënpunësi civil, punonjësi të arsimit, dhoma avokatëve, si dhe çdo shtetas tjetër që përmbush kriteret arsimore dhe ato të pastërtisë, të cilët u nënshtrojnë paraprakisht trajnimit të detyrueshëm duke u certifikuar nga KQZ. Por punonjësit publik, trajnimi propozohet të jetë i detyrueshëm dhe të bëhet pjesë integrale për ecurinë në karrierë. Për përzgjedhjen e komisionerëve propozohet që të bëhet me short nga lista atyre që janë të trajnuar. Në lidhje me votën e emigrantëve në draftin e paraqitur nga dy ekspertët e Partisë Socialiste, Erdian Saljani dhe eksperti Viktor Gumi, propozohet që shtetasit shqiptar të cilët jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë të votojnë nëpërmjet postës dhe zarfi. Me fletën e votimit duhet të ketë mbritur në KQZ jo më vonë se ditën e votimit. Për këtë, ata do duhet të bëjnë regjistrimin e adresës së banimit të tyre jashtë vendit në përputhje me ligjin nr. 14 fraksion 2016 për identifikimin dhe regjistrimin e adresës së shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Ndërsa në kodin zgjedhor propozohet ndryshimi duke përcaktuar afat kohor, brenda të cilit KQZ duhet të miratoj aktet përkatëse në ligjore, por votimin e shtetasve shqiptar me banim jashtë vendit, për shembull jo më vonë se 6 muaj nga fillimi i periudhës zgjedhore të vitit 2025, si edhe kohën se kur KQZ fillon procedurën e regjistrimit të shtetasve me banim jashtë vendit dhe që kanë shprehur vullnetin për të votuar në zgjedhjet parlamentare, për shembull jo më vonë se 90 ditë nga dita e zgjedhjeve. Vota e shtetasve me banim jashtë vendit do të llogaritet dhe tabulohet në tabelin e rezultateve të qarkut më të fundit, ku ka pasur vend banimi në Shqipëri votuesi. Numërimi i votave të shtetasve shqiptar me banim jashtë vendit do të bëhet në KQZ dhe fillon në momentin kur fillon numërimi i votave në KZAZ-n më të parë për qarkun respektiv. Mes propozimeve të paraqitura nga dy ekspertët socialistë, është edhe rritja e transparencës së fondeve të partive politike dhe kontrolli i tyre. PS propozon që në kodin zgjedhor të vendoset afat konkret për transferimin e fondeve nga buxheti i shtetit të ai partive politike, si do të shtohet financimi publik për kandidatët e pavarur. Një vend të veçantë zëhet dhe mos përdorimi i burimeve shtetërore. Në draftin e diskutuar, Partia Socialiste mësohet se ka propozuar që në kodin zgjedhor të përcaktohet se përbën veprimtari të ndaluar për të promovuar çdo veprimtari publike gjatë fushatës 30 ditore zgjedhore, pavarësisht nëse kanë qenë planifikuar ose jo me fondet të buxhetit të shtetit. Konferenca e kryetarëve e parashikuar të zhvillohej këtë të mërkurë është shtyr, pasi palët ende janë larg të qenit dakord mbi objektin e hetimit të dy komisioneve parlamentare. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka hedhur poshtë lajmin se ka bashkëpunuar me Sali Berishën, që e quaj non grata. Mungesa e kompromisit mes palëve për objektin e hetimit të dy komisioneve hetimore parlamentare ishte shkaku i shtyrjes së konferencës së kryetarëve parashikuar të zhvillohej këtë të mërkurë. Në mbledhjen e së martës, palët rënë paramisht dakord për ngritjen e dy komisioneve të posaçme, për hetim të kontratave koncesionare në shëndetësi dhe për rrjedhjen e të dhënave personale nga sistemi TIMS. Por meqense socialistët dhe demokratët janë ende larg mbrojtjes të përbashkët për objektin e hetimit, mbledhja e konferencës së kryetarëve u shtyp për një ditë tjetër. Dakordësia mbi dy komisionet hetimore, sipas kryeministrit Edi Rama, nuk është fryti bashkëpunimit me paraardhësin e tij Sali Berisha, të cilin e quan non grata. Në platformën X, Rama ritheksion se Partia Socialiste mbetet koherente me qëndrimet e saj, se është dakord për hetime parlamentare, sa kohë që kërkesat janë në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese dhe kuadrin ligjor. Të gjithë idiotët e dobishëm janë sulur socialistëve e kanaleve për të thënë se pas kërkemi gëlltitur që kemi thënë dhe po bashkëpunojmë me non gratën, pse jemi dakord që sipas kornizës të përcaktuar nga gjykata kushtetuese të miratojmë komisione hetimore brenda kësaj kornize.
Po ne këtë e kemi thënë e stërthën 10 herë, qysh se refuzuam të miratojmë kërkesa për të ngritur komisione hetimore jashtë asaj kornize. Dhe nëse deputet kuvendit që mbledhin firmat për të ngritur një komision hetimore bëjnë kërkesën brënda asaj kornize, ne s'kemi as të drejtë as arsye as mundësi që ta refuzojmë. E kurdoherë që kjo të ndodh, vota jonë është sigurisht pro. Çfarë ka këtu për të vënë kujën përveç nevojës për të helmuar publikun me akuza dhe shpifje krejt pa baza mbi Medemek, pazarin me non gratën, i cili thjesht nuk ekziston. Romari sill pohimin sipas të cilit, nëse Komisioni Bipartizan i Reformës Zgjedhore nuk prodhon asgjë deri në fund të mandatit, diskutimet për ndryshimet në ligjin zgjedhor do t'i kalojnë kuvendit, dhe nëse as në kuvend nuk do të ketë asnjë dakordsi, sipas kryeministrit, në zgjedhje do të shkohet me ligjin aktual. Atëherë ku është ky pazar dhe ku hyn non grata në këtë mes? A, nëse ata që do të digjnin parlamentin kanë ndruar mendje dhe duan të rikthehen në punë, ne as nuk i pengojmë dot, as nuk duam t'i pengojmë të reflektojnë. Përkundrazi, na vjen mirë që ta bëjnë. Kjo është e gjitha dhe ne jemi ata që ishim, aty ku ishim, me po ato qëndrime që kishim, jo sepse është gabim të ndryshosh qëndrim, po sepse në këtë nuk ka asgjë për ndryshuar në qëndrimin ton. Çudi që se mësuan dot që Partia Socialiste është gjithnjë tre hapa përpara dhe në fund të gjitha xhirot bosh përfundojnë po në pikën ku nisin, tre hapa mbrapa nesh. Shqipëria ka ndjerë gjatë natës lëkundje të forta tërmeti që u pasuan me disa pasgoditje disi më të lehta. Epiqendra e tërmetit me magnitud 5.4 ishte 32 km në veri perëndim të qytetit Niksiq të Malit të Zi. Mësohet se lëkundjet janë ndjerë më shumë në afërsi të Koplikut, në kufirin Bosnjë, Mali i Zi, por edhe në qytetet të tjera të vendit. Lëkundja e fortë u regjistrua rreth orës 4:06 minuta, ndërsa më vonë pati mini tërmete të vogla, ku më i madhi ka qenë me magnitudën 2.5. Deri më tani nuk raportohet për dëme. Dhoma e përfaqësuesve e Kongresit Amerikan ka miratuar ligjin kundër pronësisë kineze të TikTokut. Sipas ligjvënësve amerikan, kompania ByteDance kontrollohet nga qeveria kineze, e cila mund të kërkojë në çdo kohë të ketë qasje tek të dhënat e përdoruesve të TikTokut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhoma e përfaqësuesve e Kongresit Amerikan ka miratuar një projekt ligj sipas të cilit aplikacioni i njohur TikTok ose duhet të shkëputet nga kompania kineze ByteDance që ka në pronësi, ose të shtesë versionin amerikan të tij që të vazhdojë të lejohet të përdoret në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Projekt ligji dypartiak i jep TikTokut 6 muaj kohë për të shkëputur nga kontrolli i huaj, përfshirë daljen nga pronësia e kompanisë ByteDance. Sipas ligjvënësve amerikan, kjo kompani kontrollohet nga qeveria kineze, e cila mund të kërkojë në çdo kohë të ketë qasje tek të dhënat e përdoruesve të TikTokut në SBA. Ky shqetësim vjen pas një sër ligjesh të sigurisë kombëtare kineze, sipas të cilave kompanitë janë të detyruara të ndihmojnë në mbledhjen e informacionit të zbulimit. Megjithëse dhoma e përfaqësuesve e miratoi këtë projekt ligj, pritet edhe votimi në Senat. I rikthehemi edhe njëherë festimeve për ditën e verës, shkojmë dhe njëherë në Elbasan në kryeqendrën e këtyre festimeve, ku janë planifikuar të organizohen një sër aktivitete, sikundër na i përmendi edhe pak momente më parë kryetari i bashkisë së Elbasanit, por tani lidhemi me kolegun Fatmir Popi, i cili ndodhet në një tjetër vend të Elbasanit për të na përsjellë atmosferën që mbizotron prej andej. Përshëndetje edhe njëherë Fatmir. Ju përshëndesim, ashtu sikur se e keni thënë, është dita e 10 që në Elbasan organizon aktivitete ku shkohet ditës së fundit dhe sot punon kulmi e saj me finalizimin e kësaj dite, kësaj feste të lashtë pagane që zhvillohet në kryeqendrën e Shqipërisë në Elbasan. Në çdo fest të qytetit ka atmosferë, organizohen aktivitete dhe atmosfera është e jashtëzakonshme nga qendra në periferi. Ndërsa jemi afër orarit të brekës, pasma shumica janë duke u organizuar për të brekuar, ndërsa pjesa tjetër vazhdojnë të ndjekin aktivitetet e shumta që zhvillohen në bulevardin kryesor të qytetit dhe në Shqipërisë, ku aktualisht është duke u zhvilluar një tjetër koncert festiv pushtuar ditës së verës. Më herët, gjatë javës janë organizuar aktivitete të shumta, kryesisht pjesa dërmuese e tyre, aktivitete në pjesëmarrjen e fëmijëve të tyre, si dhe nxënësve të shkollave të Elbasanit, aktivitete në natyrë
sociale, kulturore dhe sportive. Ndërsa që ta kanë qenë ekspozitat, aktivitetet kulturore, kulinarisë tradicionale, por edhe aktivitetet e tjera gjithë përqyese, si janë sofra, elva fanate dhe koncerti i mafi natës dhe rështë organizuar mbra. Dita e sotme ka njësur një afe vrushme që në orët e para të në gjithit qyteti Bute, një qytet freski të ri, të ri, të oreja, po të mufuar në të gjithë ardhur nga e gjithë Shqipëria, nga të gjitha trevët qytare dhe emigrantë elbasanat cilët jeton dhe punojnë në Europë. Pas sa se më parë kanë përfunduar aktivitetet e organizuara nga nëzënësit e shkova dhe të shkisë qytetit të shkova dhe në mbi vjetësare dhe të mbisë që të të dhe zakonës një aparada e kanavaleve, por edhe plot aktivitetet të tjera turistisë artistike. Dhe sa të një vizendosë një disë tjetër për qytetit e Elbasanit, pikërisht në një prej pjesëve në të bukur të qelas të këtij qyteti, ku ka një mbyllje të jashtëzakonshme të mysafirëve si çështë e zakonshme në të qytetit në qelas, dhe pasur postuesi të gjithë kandidatit drejtën tradicionale vitës së ndërkohë që postuesi rinia qytetit me mysafirët e tyre të ardhur postuesi nga gjithë Shqipëria pasnë duke u organizuar në lokale që janë përgjatë rrugës krumëtare, në lokale të shqipëri, po të rinsisë në pika të të bukra turistike të bashkisë Elbasanit që dhe në zonën periferike, kërësisë në kodrat me ulishtet të të qyteti në parkën Rinia, në kodrë qasë dhe në disa politikët e tjera më të frekuentura kërësisë në të tila fesa si qësë edhe dita e zërë. Piknikum dhete të një nga më të preferuarit që organizohet tradicionalisht prej Elbasanasit, ku e sot i favorizuar nga moti ngrohtë me temperaturat e larta, pra një mot jashtëzakonisht i bukur e ka bërë edhe më të bukur atmosferën e ditës verës ku në qytetin Elbasanit tashmë i njohur edhe si kryeqendra e kësaj feste, e cila zhvillohet edhe në qytetet e tjera të kësaj bashkisë, siç është bashkia e Vrapës, bashkia e Tiranës, por edhe në zona të tjera si që Soriku, Gramë, si Rejansi dhe Delqi. Duhet të këtuar se si vjetë ka qenë numër më i madh i aktiviteteve, por edhe kohë zgjatja e organizimit tyre shtrihe në 10 ditë, ndryshe nga vitet e tjera dhe tashmë do të shtehet në një traditë, pasi jep shumë jetë dhe gjallëri i qytetit, por padyshim ndikon edhe në kujdesin e ekonomisë lokale, pasi llogaritën që gjatë këtyre ditëve kanë ardhur me 10 pranira vizitorë në qytetin e Elbasanit, një numër i cili sot është kushtuar ashtu si vlosën zakonisht në ditën e verës në qytetin e Elbasanit, i cili mik pret mysafir nga gjithë Shqipëria, nga gjitha trojet shqiptare. Faleminderit Fatmir. Faleminderit për ju. Mirë, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ të nderuar shikues, duke falendëruar për vëmendjen, ju ftoj të klikoni në balkanue.com, aty jeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Ndajmë të së bashku, mirupafshim.